Shkoi u afrua afër detit, edhe e hypi me një anije. Masi që lundron anija, e marri në valë të mëdhaja, anijen e lëkundin shumë, që është vendos, personi që është përgjes për anijen, duhet me shpraz barën e anijes, që me shpëtu se shumë valë të mëdha do na praptojkin. Gjunjë që kanë prej sendeve, si mjafton. Që nuk i duan, ndoshta. Zakonisht njëri kur s'du diçka ose për me pështu vetën gjun krejt që e ki me vete. Thojnë, s'mjaftojnë këto keq ka gjun, s'metët sen pa hudh, do të me u gjujt një pineve. Hadit njerës që është një ka një do dëgjym dhe e sa qetësohet. Ka me gjujt, kur s'pranan. Ato përdorin edhe tërë punën e shortit. Do të hedhin short. Kujt i bje shorti? Subhanallah, i bjen shorti Yunusit a.s. Të tjerët që e kishin pa Yunusi se kush është, më njerë vëret edukata dhe morali ti, ka thonë, jo be, monim be bas qëtë njeri, atë edhe njerë të aprovojmë, s'pranum subhanallah ta gjujnë me të parën. As me dytën, tretën herë prap i vje Yunusit shorti. Edhe dytën i bje? Edhe dytën dhe tretën, përsëritet 3 herë. Shorti ti, a e zgjidhet. Momentin që udhët, një për krijesave të Allah, një balin e madhe e galltit në veten e tij.